Përshëndetje miqtë mi, është ditë e premte, është termini i rregullt për të nisur kështu edicionin më të ri të emisionit tuaj të preferuar të pasdites Pastel. Me një energji shumë të bukur e shumë pozitive, sot do ta nis këtë epizod më të ri, sepse në pjesën e parë kemi një të ftuar shumë speciale dhe un jam shumë e lumtur që kam nderin që ta ndaj studion së bashku me nënën e shqiptarisë, me një grua e cila për një kohë shumë të shkurtër është shndruar në një fenomen, në nënën që e do gjithë shqiptaria. Me mua sot në studio është Luleta Kazazit, që të gjithë e njohim si nëna Lule. Ajo vjen që të rrëfehet ekskluzivisht me qenë se Jetëm në Maqedoni dhe unë thash nuk du të humbas këtë rast që të aftoj në studio për të rrëfyër kështu ekskluzivisht historinë e saj duke nisur nga fëmiria e deri sot është një 80 vjeqare e cila lexon nga 3 libra në ditë, ka një histori shumë... Lexon shumë libra! Këtë po bazojmë nga intervistat para prake. Lexon shumë, është një nënë e cila ka sakrifikuar shumë për fëmijët e saj, ka një histori shumë të bukur, ndërka që sot ajo me këtë histori të saj në frymëzon. Në pjesët tjera do kemi kronika të rregullta të cilat i ndiqni gjithmonë në Pastel, po u mezi po presë që ta nisë bisedën me nënën Lule. Atër po e korrigjoj gabimin, lexon shumë, nuk po caktojmë sa libra në ditë. Mirë se erdhen në Maqedoni, shumë kënaqësi që të kam unë sot, për gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin dhe jam e sigurt që të gjithë të duan. Ashtu si të mirë pritëm gjithë ne dhe ishim shumë të lumtur që erdhe sot. Dhe na e zbukurove këtë pasdite. Jo, falenderoj shumë. Përpara unë s'ka njoft as Kosovë, as Maqedoni, as Maqedzi. Është hera e parë që po viziton Maqedoni? Hera e parë. Para 4 vjetë të kam marrë këtu në Kosovë, në Globoqicë. Edhe kam shëtit atje edhe kam parë. Edhe nërsa këtu në Maqedoni, kam marrë para 15 vjetë me vlajnë tim, që kërkon një i tonin, por nuk e gjetëm. Edhe kemi shëtitur, edhe atëherë kemi marrë shumë respekt nga njërës, ca që flitëshin Shqip, ca nuk flitëshin Shqip. Ne dhe, në mërë ato nga respektoni, dhe metëm te për të knaqër dhe hikëm shumë të knaqër, që nuk gjetëm asë njërë ju në tonë, ne u knaqëm nga respekti që kishin, edukatët që kishin. Pra, kër njërë ju ka respekt dhe edukat, njerëzit të regojnë vetën që janë me dëvërtet njerëz. Të reguat që po vini pas 15 vitesh, nëna Lule ka ndryshu shumë gjana pas një kohë kashtë gjatë? Po, kam pa shumë, shumë bukur, shumë bukur. Pa shkupin, se në shkup që mi qenë atë, pa shkupin që ishë shumë Po këtë rada ke pasur asë një të vizitosht të tokën, edhe Kumanovën. Kumanovën, po ashtë? Para 12 vjetëve kam qenë këna Kumanovë, se kam pas majtë një vajzë që ka dalë mjeka jo, edhe e kam pas majtë kështë pjenjë me atje, edhe unë u këzova shumë që shumë, kësë ndryshun dhe Kumanova, ishe bëshme bukur. Falenderojmë Zotin. Me qenë se ju kemi këtu, duar që të ndajmë së bashku në pika të shkurtra historinë e jetës tuaj, sepse kjo histori ka bërë që njerëzit ju duan kaqë shumë, keni frumësuar, keni motivuar shumë shqiptar. Ne imi të Pirancë. Je fëmija i 5 nga 10 fëmijë. Unë jam nga 10 fëmijë, jam e 5. Ja i mesi artë. Po, 5 jam. Jam 5. Ne dhe kemi pas 2 prindër shumë të mje, që kishin shumë komunikim të mje me njëri tjetërin. Edhe kjo që kishin komunikim ato, ne nuk i panë njëherë të zinjën, të shahen njëri ato me njëri tjetërin. Kur s'panë ne vashurë? Vetëm të ato, edhe me shenja u mërshin vashë njëri tjetërin. Edhe pas taj, nana ime nuk të rrishtë si rafin nana, shë bam, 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 bam. Jo, a dhe thonë të që e të bëje. Kur nuk e bëjë shumë, e bërët jatë punë që të shumë, jo, nana. E të bëje, kaqë, së shumë atë e për ma. Edhe, kurse baba, ke baba në të rëgush mësime, të notë, të sendet, edhe i në i kontrë, se baba ke qenë me shkollë, me ekonomistë. Edhe i kontrëllon të ato kështu, edhe, këtu që ka gabim, të hajtë të zbukurim të shi gabimin, që mos të bërë një herë tjetër. Edhe në mësonte që një të mos të bërë që më atë gabim që këshim bërë. Edhe aty, a i punonte për ditën, dhe 2 orë kër vinte pushante, pas taj ishte vetë me neve. Dhe kër kam qenë në shkollë, si thomi ne, mas klasës 4, vite e 5, e ishte duon, atëre baba neve në mante që se nuk kishim drita, vetëm 2 orë në ditë, në natë kishim drita, në gjarë të rinë tëjtë. A në baba thë, hajde në tashitim pësëm në ato gjona që duan mësu, që që një mojo juve, në vase nesëm njësë që është gjojë në hertë dhe dhe zoni dhe bon juve ato tjertë. Kurse dhe tyrat, për neve i bëshim, pësa vinim nga shkollë, bëshim dhe tyrat. Hajshim bukë, bëshim dhe tyrat. A dhe kështë që, dhe më në kishim kriju një regull të bukur
të gjithë fëmijëve. Baza është më e rëndësishme, ja, nuk ka dyshim. Ashtu. E, mashallah, ajo, domthon, ai edukim ka bërë që ne edhe sot, kësa vivi me shumë unitet me njën tjetër. Si, jo që zhjenë për pasunin, por ne kemi zgjedhë në mënyrë më të bukur çdo gjë. Për Allah. Nuk gënjej kur. Tani duhet të kaloj në një fazë tjetër, pas fëmirisë. E di që ke pasur një jetë shumë të bukur bashkëshortore. Pa. Me bashkëshorte një një njërë, që në këmë dvogla, që fëmijë. Po, babalarët kanë qenë miqë të mira, po, kanë qenë shok. Të dy ekonomistat, të dy kanë punu me shkollë, njërë në shkollë. Por që e di se kur keni qenë fëmijë, keni lozër dhe ju kanë gacmu. Po, na bëjtë me hile një, se që hujtë dhe njës, ke hile njës. A i na bëjtë me hile kësho, në shkëshim unë qeshën, a i na shifë të kufutë, që në vindë në gjendë të përje. E, ke besu që do të bëjë e bashkëshorte? Dhe ke besu që do bëj buri juaja? Ja, së më kështë këmëni, po baba, mada. Kur ju të babaj që kjo do tjetë bashkëshorë të ju të jarë që mësi e pranove lajme? E, i thashtë që babës. Jo, babës, ajo hila njës. Ka qenë kada momër, baba të jelë, kjo vitë. Ka dhe që që neve. Po, vetëm një ju duhet të jetë. Cili ka qenë sekreti i një martese ka shtë sukseshme? Mund të andajnë për gjitha ta të rritë të cilët po në shojnë që janë në martese, apo do të martohen? Edukata dhe respekti që bënë femra, që familje burë dhe burë vetë, dhe edukata dhe respekti që bënë burë, që familje gruzë vetë. Dhe më thonë, kjo është ajë qëjë si, e? Ta, kjo është. Luma i që din të respektoj. Kër respekton, të regon vetën që është njëri. Kër respekton, të regon vetën që ka edukat familjare, kërë respektion të regon vetën, që usë bi nivellin tëmë, se që ndërë shumë më lartë së ty. Ashtu. Respekt është gjë me bukur për njërë jonë. Vitë të tona, pashtë herë këtë qa vjerën, fisnike, pse, e shikonta e që unë ja bëjshë ato regullat të shtuartë, edhe djallit vetë dhe shpisa, dhe dhe ajo s'nihesh. Ajo, gjithmonë thonë të, pritësit një mëjë të, qasë të bëjë, ca pun të bëjë utë. Se lodhëti, se t'pi ke shkuat i ke punë, a thojte, ke punu, ne ke mor lek. Unë kom bo punë të shpi, jam lodhë, po s'kom qitu dhe kom hargju lek. Për ne ti shko po shohë, thojte. Pra nusën e djallë do të mbash shumë mirë. Sepsa e është, nusë e datë është, shërbimi i djallit tatë në pleqëri. Burëtim, kush e shërbejo kërë gjesë muë, 5 jetë, duar të mi, asë kush tjetër. Asë kush tjetër, vetëm unë. Vajzët ishën për puna, ato vishën vetëm bjellën se të ashtu, vinë në përpysinë për platformat, me kene vojë, jo, e se shonë hikë se kina maru punë, nuk kam nevojë. Pra, një vjo duhet tjetë shumë i përkushtu qifti për një tjetën. E, vërtin. Edhe për një, për familjen atë. Të ashtë, i ka një nënë e s'ja njësoj. Një nënë i lindë e s'ja njësojnë fëmijë. Po, që nuk duhet merësh me atë që nuk e ka intelektin sa ty. Ja, ja, do të respektosh, do të me mirësi të komunikosh me te. Sa ja që ka ditunin në vetë. Në gjëna. Pra, nuk duhet të ndalemi të dalit? Ja, nuk duhet në nënqmosh. Askënd, askënd nuk duhet në nënqmosh. Edhe kur fletë gabimet për takt, hazëmaj me se nesër, thasim ma mirë të dy bashkë, se ka vipun të shishpet e shpet e dhe, thasim nesër të dy bashkë. Këtë mos e fysh. Po për juve, Nana Lule, cilat janë momentet më të bukura, të cilat i kujton me nostalgji nga bashkëshorti juaj, momentet më të mira, që gjithmonë do t'i keni si kujtime me vete, edhe pas ka që shumë i të shumë. A i ka qenë kështu, njëri që së ndërhyn të pras një send. Dhe në një intervist keni tregu që asë njerë nuk ju ka kërkuar logari, keni mbaruar punë të një shkuar, keni përgjithë shka që keni do. A i ishte, duhoni, i përkushtu shumë për punë, se punon të ke moda, ke kushtët speciale. Dhe a i kështë shumë punë, se ato të sigurimit, me eshin ashtu materiale kushtës, jo të gacmë, të duheshin punu. Dhe atër ja bini këti se kjoj punon të dhe së frisë maskën. Nuk të regon të. Edhe jo, bëndë të bukra, shu si donë në të dhe shu. Dhe i nuk që kotë me është me familjen. E në unë i thëshë, s'ka këllë si gëtë disë u vetë punë, të shu si du vetë, o që ketin atë për mërak. E kërë thëshë, pa higin është, hiku të dushë, më thëtë. Sëtë ku, a sëtë që ku po shka? E ka pasë besimin, e? Nuk sëtë ku po shka, e sa do të rishë, ku do dishë. Hika të dushë, që punë të tu e ke. Mësë jam e ndonë mu, vogari këto, hik tina.
e non hiqa. Bërësha të punë që kësha për të bërë. Shkosha të ku kësha për të shku. Pa. Gjithmonë për të mirën e familjes. Gjithçka që keni bërë, keni bërë për të mirën e fëmijëve. Të përbashkët. Sigurisht. Ashtu është. Ashtu është. Jo, ka qenë një shumë i mirë. Ishte shumë i zgjuar. Unë kam përfituar nga ai. Bile unë kur lexoja unë këtë libra fetar. Nga një hile njëzi vogël, keni përfituar. Kur lexoja unë libra fetar dhe Kur'an, sa trashja muna. Aman, me lexoj qikje dhe ma shpjeka ti mu, se ti e kupta ma mi e sonë. E ke shiu kur ti ka së qeru ajë gjatë? A i ma se kur i thoi të mëse, a shë pra të kam thonë të që ti e i menjë. Me këtë punë, bona të punën ti në atë që të unë, në ishe qikë skile. E në unë i thëshë që dojshë që ta shtu isha një stame dhe atë, të bënd të daj, edhe shkon të pësaj daj në gjami për gjumaj, bënd të ledzon të Kurani. Ka ledzumë shumë së sërën Kurani. Për në të që janë gjonat në kur mërë shvesh me marri fet me atjetën, jo me gringje me shamatë, me fjallë të ronda, me fysë, me nuk është një, nuk është një. E për ti. Ja, ja, ja. Gjojnë me bukur është kur mërë shvesh, ma mërësi. Edhe jeta shkon më bukur, edhe kalon jeta më shpejt. Po, për zotin, po. Keni së bashku tre vajza, nëse nuk gabojmë, keni gjashtë nipër dhe mbesa, po jo? Si ka rritë rritja e vajzave? E di që keni pas dy vajza, pas 10 vitesh keni lindur edhe një vajz tjetër, dhe një deklarat që është ka bërë shumë buj në media shqiptare, është që keni treguar se keni shitur gjakun tuaj për të rritur, për të menaxhuar finansat e familjes. A di pse, se ne aty zakonisht, aty e lindëshin dy fëmi. Ma te përbile ato 2000 linqin në të që kishin rogat mira, jo. Do të ka qene vështira së kohet të rrisë shpëmi. Fëmija do ato, ka ato nga kesot e veta, ka ato shpezot e veta. Por unë kisha 8 vjetë neta me një fëmi. 8 vjetë? 8 vjetë me një fëmi. Pastaj unë, neve pësum një smundje te për tronë gripin e Hong Kongut. Dhe në gjatë sa kohet unë mjekumë, unë është tronë asipalë, burë mjeku edhe aji me antibiotikë, me mjekunjeve, që jam shumë keqë. Pastaj, ndejtëm një kohë të gjatë bashkë, pastaj, kur deshë zotin edhe vajzën e dytë. Në që dita bile kur zoj zotin me e vlatë. Pastaj, edhe vajzën e tretë, edhe atë në edhe zotin shumë shpetë, edhe pastaj, së bora ma tjetë. Mje pa, atë të prejtë në dëshëma të hiqë të abotoja, po më tha e shokin me më shëma mija, e shokin me masta se mësë është djali, shalë, të mbaje. E në nga gëzimi që... Po pëse doje të atë një djali? Sepse mendoje se do kishte vështirësi financiare në rritin? Gotën e kisha vështirësit ekonomike. Po, dhe pranda ju të të rove të bëje këtë gjë. Po kërë tha e shë se mësë është djali, unë takë tërhoqë. Doje një qënë, ka mbet peng që nuk e ke një ideal? Pa, di që fjallën thonë gocët mund që... Po tani që ishe gocët atë qëtë mire? Di që thonë gocët, sa mje ka bo zotë, sa ka thonë që unë tja, ma ke pësë për të në bokilën e dhe gocëve. Po i fejmë, ka më të në bokilën e. Se të dëshë më shumë atë. Ishin kismet. Sakrificat e një nënë shqiptare nuk kanë funda, po? Pa, pa. Nona është... Së do mos aso kohë, po të regoni edhe ju që rritja e një fëmija ka qenë luks. Nona është pasunia me madhën botë që ka njëri ju, po ajo është, dhe më hanë, që sakrifikon më shumë për e vladët e vetë. Edhe nuk i vjekje që edhe nuk thotët, edhe nuk e përmendë, bile. I vetëmi person që nuk i përmendë, sakrificat është nëna. Ja. Ka buzot, elhamdurila. E me qëse... Kërë kanë pëtë profetin që këtë dunë më shumë. A i ka fonë, nona, pak huj. Po, do kërkojmë një gotuj, të romëncit, do e silim tani. Do e shkoputemi vetëm pak minutat ndjeki marketing dhe rikëtemi sërish në studio dhe risat silim një gotuj për nanën Lule. Rikëthemi sërish në studio, me qenë se para se të nisnim bisetën aqë bukur, për jetë të muhabeti, kishim bërë një lëshim shumë të madhë, kishim arruar të jafrojmë gotat me ujë, kërkojmë falje në nësllullë se ishte një lëshim shumë i madhë kë, dhe tash por rikëthemi për të vjuar bisetën aty ku e lam, ishe duke të reguar për kufizimin e dashuris në tajnë nësa, po? Profetë e Lesram ka thonë këshu, ka shku një djallë aty ka thonë,
oj, dërgu i Zot, këtë du unë. Nanën i ka thonë profetit. Po këtë, po tjetër, nanën. Po tjetër, nanën. Oj, dërgu i Zot, po tjetër, babën. Po pëshë, kam me që, është shasis djali. Po nana tha, nanë mujtë majtë në barkë. Momentin që në lindi. Dy vjetë tjetë me pi i qungëshin, si ti, mos e dush nanën. Pastaj, ti fillon të hash ushqim. Kush punon? Baba. Të dush baba. Por, të dy njësoj do të respektash. Si baba, si nanën. Dhe me thonë drejtën, kur ka vdek baba, mu ka dukë si kur bo kiameti. Por nana na përmlodhi. Po kur ka vdek nana, unë e kam bujtë shumë. Dhe sot kërë kujtoj nanën, unë mërzitëm prapë. Pra, dëshurja e nanës është me tërtetë shumë e fortë. Njera i fmi që zdinë të respektoj nanën dhe babën e vetë. Se për zotën, sakrificën që bëmë prindi, se bënë asë kush për e vladmin e vetë. Edhe nuk e përmendë, nuk të zëmë e gojë. Ashtu është. Ashtu. Dua të ndalim edhe tek një pjesë tjetër, një për një dashuri shumë të madhe që keni ndaj mjekësisë, sepse krahas faktit që keni rritur fëmijë, ju keni bërë edhe shkollë të natës për ndihmës mjekë. Domethënë nuk e keni lënë anash, keni qenë femër shumë ambicioze, treguat edhe vetë që ja keni dalë mban për të ushqyer fëmijët, për t'i edukuar ata, por edhe pasionin tuaj për mjekësinë, për të punuar, për t'ju ndihmuar njerëzve nuk e keni lënë anash. Ndalemi pak këtë periudhë, si ka qenë për ju të rrisni fëmijët, të shkollojeni fëmijë? Do t'i flasisht për gjitha gjërat, se fëmija kap. A një pëse na duket neve se s'kupton, a i kap gjithë shka, është si s'fungjën, ti gjithë shka. A registru. Unë këm pas duhet në kukla, edhe këm pas bëjt gjithpon kuklës, i bëjt që gjithpon. Edhe nana më kështë e qefë që, bani se këm bërt bëjt doktoresh o ty, fashtë nana. E baba thë, a, sa mira me bëjt doktoresh, dhe te. Në këtë ko, u rita dhe, e kërkova, se bëshme kërkesë në qërë shkollet, dhe më bëna kërkesë nuk më dhanë për ndimës mjekë, po më dhanë për gjimnazin. Edhe vazhdu më gjimnazin, e vitin e dytë gjimnaz, që e marru në një qërëshorë. Mas një 2-3 vitë, vjen ajo e organizatës gruas, në thotë njëve, Luleta ti edhe Fatmira edhe Rukia, ju të treja, me datën 15, do shkoni kësë spitali u shtrak, do bëni shkollën për infemiri. Jo, i tham ne hajrije, hyrje, se kështë hyrje. Jo hyrje, se neve jina në gjimnazë, vitë të recë, mjetë, do shkoni, është urdhë nga partijë, për shtetë nga shokën me, s'ka lafet gjata. Edhe ishte e prejë fjalla, për zuhë thoshin këto fjallë. Do të bëshë ashtu, si thoshin ato. Edhe ne shkumë, për tre e bashkë, dhe me datën 15 që shohë fillu shkollë, dhe bom 2 vjetë shkollë meve. Kër më ru shkollën pas taj, erën ato shefët e klinikëve që nga zgjodhen, mu më zgjodhe kardiologia, se aty kërës rrista i mësu drejtoj emrat e aty nga togë njështë, këtu, këtu. Kërë ngejta këtu, me qëtësi dhe me, betëm, nuk pola fa astu, nuk ngejta në kongë që në të vishëm, këte fa du, fa profesorika. Profesor Nikola Shurbani, që i ndrytë shpirë të jara, bilale minat i kasë. Nuk ka një risej. Edhe, pastaj, e morën dhe rukien në kardiologi, po ke fmitë. Kërsa të Fatmirën e morë në reumatologi. Të treja ne ishim shembo. Të treja neve jemi dëkoru, e jemi fletan dhej, si u që ushë në to. Në fillim me i fshin lek, që këna punu mirë, 500 lek dhurat. Si dhurat. E duke në janë, pasaj fletan dhej, pasaj ashtu që thonë. Me dalë kështë, si janë ato të shikë. Edhe 2012 më dekorun për 100 vjetore në pavarësisë Shqipënisë, Ministria Shëndetësisë, edhe Komiteti Mësërman. I lumë. Edhe kam punu me pasion, me pastërtit, me ndashmëri. Kërë të kujtoj, unë të ashtë 2 smurë. Kësha plotë, po 2 që ishtë. Ishte një grua nga shatër të Korqës, që kështë dhe kopitu vse. Dhe plagët kështë në zonë krymba.
edhe unë ja hiqja kështu. Edhe ajo vajtoj të oji, pashako i, po t'i heq luri me duar të vaskla. Si kështë duar të vogla të herëm. 16, 17, po t'i heq luri me duar të vaskla. Edhe vajtoj të vetëm. Unë kërë kujtoj të shqit qaj për atë. Vëse është në gjarë emocionuse. No, të njërë të vëse kujtoj të fare. Kurse një plak ishë me cirozë hepatike, ka që barkun. Edhe kërë shkushtë në të tjere të hapshim që ne bëjë është poqë nërë. Kurse unë eruja, e mbuloja mirë, që mësë të shifte një i trupin ati, e shpoja vetëm të në. Më thonë të mjeku vinda aty, ishte mjeku aty, e shpoja që a i më thonë të mund që të shpojmë këtu, edhe shprazësh. Unë shkushtë e vazhdimi që shikoja, kontroloja, a i më thëjt e këtë duhe që. Zemra babës, babsh hajët. E bosh prekin e bukur, që si ma bërë të mu. Se kështë shumë, si këtë e nuk më shështë me frëmë, së postohështë e më shkritë nga gjitha e lëngë që më grumbullohështë atë. Pasën ka bekë dhe një vajtë zërë, sa shenë ka bregu, o zo. Aja, ishë në 16 beqë, me leuqemi. Ano në lullit, lullë, mos më letë të desë, jo, vdesin të prejtë që herë, jyë, shyë të prejtë këmë e kjo, asë tjesë të vdesin me vetë, ne dy do të rëjtë. Pra, edhe i bjallë, Ramazan, Shkodra, o, zotin ma, edhe i me lërë që mi, ja hoqja kuagur në nga goja kërë, ajo mush me frunë pasaj, e thira një kënë erdi, asë në gjithësore, kalojnë, në herë të diqë. Plot kam kujtese. Besoj plot raste. Sarë që i mendoni, kujtoni plot raste të reja, plot nostalgji. Po, prape, falëndërë Zotin që e kisha shëndetin që ju shërbeja, shu sikur i kisha të mundësit e mija të gjitha. Nana Lule, kështu e veçant, si je, ke edhe emri shumë të veçant. Njohim plot Luljeta, po e njohim një Luleta. Mirë po edhe historia emrit, edhe emrit e ka një historin vete, një histori shumë të veçant. Shumë të veçant. Ta themi për gjitha ta që po nga shojnë? Po, në kone, 21, 22, 23, kanë emigru hebrejt në për Evropë e gjitha ndej, edhe kanë ardhe në Shqipni, dhe kanë neve aty në Shqipni, për gjithë shqiptarët i morën e përshpjetet dhe si dorëzunë kur. Ato vishin Gjermanët me gjithë një shqiptarë që din të Gjermanisht, po që në pysë të neve që keni njëri, ne të gjithë i hapshin porti, së shfutën i marina, në skina njëri, e më qifshin dhe nuk e jepshin. Edhe se këtë nështë dhe kanë bërë libën besa për neve. Për gjithë shqiptarët, jo, për ne shpintime, po ke neve këna dhe në të sfondin e libët, jam edhe unë me vlajnë, me motën të më në kanë qitë aty. Edhe ajo gruje që ka pasjen aty, që më ka majtë mu për në bornona ima aty, edhe mje kanë vëmë fmi në vogullë aty, baba, rikëtu të se ke bo fmi, se unë përshkri po, edhe burin asaj, e burin ke gomaj, që shumë kjo borin edhe, e i tha që kjo është nga farka, po është me nesën në shurë, nuk fletë. Se i vuri qeleshën, baba, i vuri në brezin, i veshën e jeleku, në e bo në shatarë. Ate, e vuni aty. Edhe, ato atë janë punojse që punojnë këfurë, atë shoshtë i vitha. Edhe ato ikën me shumë asho. Po baba nuk ti me sinjalizoj një nga konfshilarë, ti tha që, be që, po vinë ato Gjermantë me bo kontratë. Edhe, e mëlloj, baba, së mu. Ato kanarë të shenë 93-shën kanarë këneve, a i që ka qenë i vogë, djallë i vogë, në një dy vjeqë aty, Davide ka pasen, ka ardhë i aty këneve, dhe ishe bëbure, ishe bështë asë sa vjeqë, edhe erdhë i aty, edhe shkojnë gjithë shpia të ndi, që mori informacionet të tjera, pastaj edhe këneve, edhe dhe bori dibin besa. Edhe mua të më vunë emi Luleta. Luleta, një për shumë veçanë, shumë i bukur, vërtet. E në kom qenë, e thështë që ke emën modern, që e kini vukë të gotë, e dhe modern. Modern, shumë modern. Se në nuk e kishë më shtë. Mëftë dhe mija kanë mërë vete, mëzenë, Mustafa, Mëzafel,
lirie, lavdije. Këto lirie, lavdije, ka lehë mas meje, e janë në piko qliru, lirie, lavdije. Lejla, sakrificat, sa i mirë. Në më kime me këshune, më të mërë kështë luleta, e më modern. Luleta, më modern, ndryshe, unikate. Nëna Lule, aktualisht jeni 80 vjeqare, e thash edhe në fillim që ledzoni shumë, gjdo dit e kaloni duke ledzuar si Kuranin, por edhe libra tjera të ndryshme. Êshtë e vështirë këtë moshtë ledzoni? Ja. Apo e shioni? Ja, që të thejmë unë jo. Si është dita juaj? Njeriu, sidomos të rritë, do të bënë planifikim të kohës. Të punojnë para ditët, punën ku kanë punën, dhe në pushojnë, dhe orë, të hajtë drekën, pushojnë, qënë pasaj, qënë bënë një detyrë që kanë për familjen e për ashtu, qofshin vajzët, qofshin djenë. Në darkë pasaj, mos rrinë të pashën. Unë i herë, në ditë, unë shikoja lajmet. Në 98, kam shiku lajmet ke klanë. Se nga 90, kam pas televizor, se s'kishim neve. Edhe atëherë, unë i herë në ditë në gjojshë lajmet ke klanë. Edhe mas të jamë. Do e dje se ku jam. Te ishe informuar, me atës e qëfar pëndote në vend. Pastaj, unë, mas i falja akshamin, jacin e falje shumë borë, edhe shtënjesha, krevat dhe ledzoja. Ledzoja Koran, e leje, pas e liber. Kam pas rase që edhe kam gëllim e libri, kura im bënd të për vete, libri. Faqa dhe sabarën, pas e bia, leja në dy sahata tre, edhe pas taj u qojsha, edhe bësha të vërpimet e shpistime dhe unë, se para ditë dhe unë kam ato dëtyrat e mija. Sigurisht. A shumë, edhe të bëja ta. Pra, por edhe trita shumë duhet me përnë, të lecën. Se gjoja me bukën në botë është libri. Për mu, nuk di, naftë mu jam ignorante. Për mu është libri. Dhe kam lecuar librat fetar dhe librat politik. Ta shumë kam dorë sekretin e madhë. Ata për lecët, është e kam bërë. Aktualisht, ju duke lecu. Dhe blesha libre, unë vetë s'kisha se i kështë të bogër pensionin, po më bishin matët e dhezit e vajzët e... E kanë ditur që të pëlqen të lecësha dhe të kanë furnizuar dhe që të kohës. Me qenë se keni qëndruar për atë qëko në vijën e parë, keni qenë për atë qëko, keni punuar në mjekësi, duat e di shkurt mendimin tuaj për këtë periud kaotike, për këtë kriz globale, botërore që po e përjeton se cili prej një, qëfar mendimi keni për COVID-19, për këtë virus? Librin... E di që keni një qëndrim. Ate që thonë... Blaha, blaha, ku e të da, blaha. Komiteti 300 vetë. Nuk kam marur të gjithë, për kam shku dhe i... Bëha, shumë duke të kishë... Ani ka afer të 101, 110, më duke. 111, atë jam, në atë zonëm. Po t'i lezosh të libra, nuk e më këtë pytje. Po për gjithë nejtë që se kemi lecu? Do ketë gjëra, që do t'jenë të reja për neve. E besoni këtë virus? Do t'jenë të reja për neve. Këto vite do t'jenë tjetërsoj. E thonë dhejtë atër liberë, nuk e thejmë unë, se unë shëmë djetare. Sigurisht. Po e thonë liberë dhejtë. Po nga jo që po e përjetojmë gjithë ne, në këtë moshë që jeni ju, i druheni sa do pak ti virusi, keni frikë, keni rezervatuar nga kjo periud? Thejmë unë një gjatë. E para, njëri u kërë ruan pastërtim. Mikropët largohën nga njëri. Pastërtia. Dhe kërë hanë ato ushqime që duen hangër, e ka rezistencë e organizme, ka mëtë mirë se tjertë. Ja, baje pi Coca-Cola, baje pi Esisende, bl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 
shëndetshëm, vetëm me ushqime bio. I bëj vetë. Ne i ofruam të pi, nuk deshi asë që vetëm një gotuje. Ja. I besoj duar vetë. Edhe ushqimin e ke shumë të reduktuar dhe han vetëm ushqime, konsumon vetëm ushqime bio. Zerzevatet, brumët i kam eliminu krejtun. Ka 50 vjetë i kam eliminu. Mendon se kjo ka ndiku? Që ju jeni në këtë super formë sot, pa problemin gjithë i shkallët që kështë të ndëruar, bile dhe më mirë se unë. E keni ushqyer edhe mendjen, por edhe trupin. Edhe trupin. I keni bërë të dyja bashkë. Ka regula, edhe ke ushqimi.
Shko gjithë ditë, shko ha suflaqe, mos ti thonë madhaqe, më dyqenë. Oh, nonë, nonë, jo, bre, jo. Mi ju ha shpirë, vetë qikë bukë me djathë, me gjithë me domate, e ti që skuq një kongrese, ka bërë me durë të vetë, e ka, jo, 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 unë nuk u. Pasërtia është gjë e kërësore, rritja e rezistencës me fruta, ta që shqyqyrë zotë, ka fruta, ka banane, ka, që nuk ka lëpimë, pa edhe ku nuk kemë me hongër, pëmë, sa rrinë më rogat i marrë gjitha gjë. Pa se kuj, i gjumës ka kështë në bitë me hongër mollë, në gjusë më në elonë për nesë, pra ti, ke hongërëshim të vlefshëm. Ja, dhëtë gëto bëjat, fantat, atë kujdat. Pjetë energjike, plutë qeqerë. Po, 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 ja, ja, ja. Pastaj, unë kam kufizu, thash, ka 50, kripër në shekjerinë. Unë ka kufizu në maksimum, pak i përdara të. Në kërë pi në një qaj, unë, pak shekjerë. Jo, dup, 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 shekjerë. Ja vashë mërë, ja vashë qërë bërë në shumë. Për nuk bëhët ashtu. Ka kufizu dhe jo. Nëna Lule, ka pak ditë që ju kemi në Macedonië. Të regua që ishte kjo vizit pas 15 vitesh, në ta që keni parë shumë ndryshime, si ju kam pritë shqiptarët e Macedonisë. Kemi parë shumë foto ku do që të kanë taku. I kam bërë një mesaj vajzës këshu. Mami si, ku për jesë, si maski me rakë për mund parë, se unë jam në gjenet për zjallë. O, sa bukur. Po si lindi idea që ti të vijë në Macedonië, me kë ke kontaktuar, kush ka qenë? Faria. Faria, është e përshëndesim shumë, sepse ajo e ka mundësuar prezencën të uaj sot. Ka pa aty në Facebook? Në to edhe ka marrë numën, ka marrë në telefonu e tuk e qarëm, ka thonë, unë kanë dëshirë të takohëm, duhetën dëvishë Makedoninë. Edhe ka vërë shumë mirë që t'ka silë këtu. Që me datën 4, i thash, prilë, unë kam mundësin që të uthoj. Edhe në dakur e preva biletën, edhe i thash, e preva biletën, nesë në orën 8 nisëm, i thash, bilti se unë nuk të njaftëm, nuk të shumë. Edhe, ajo kështë dalëzi, dhe ajo më pamu, edhe më morën. Edhe më morën kështë pjesë aje, edhe më qoj, më ka shëtit në peto, në Gostivar, në Kumanov, në këtu në Shkup, i thande. Do vazhdoni në Strug, në shumë qytetet Macedonisë ke vizitoni. Nohër dëshkëm, e kena bo me plan me shku prap, e dëshkëm. Keni të regu që i doni shumë shqiptarët e Kosovës, sepse i shihni sikur më të bashkuar edhe të Macedonisë. Dhe të Malitëzi, se dhe në Malitëzi në Tuzë. Cila është pika e përbashkët e këtën në disa intervista që jemi shumë të bashkuar? Kjo në mbanë, e duam njëri tjetërin. Do këtas drejt, është shqiptarë dhe unë, jo vetëm njëri unë shqiptarë që du, po dhe i dhejt, dhe i masë dhe i qenë, për që që nëjë shqiptarë të duke. E një gëmorë me qenë, e na të duke. Vetëm së është shqiptarët. E du fatë. I do shqiptarët. Edhe ne të duham shumë. Dhe këtu i ka drujtë traditat. Edhe Juve, edhe Kosova. Edhe gjithë ku kam shumë. E kemi rujtë, i keneve jo, janë zhukë. Në Tiranë, jene në zhukë. Totalisht, po dhe në përshatra. Je Tiranë se vjetër. E vjetër. Qëfar të mungon të themi nga ajo kohë, se ke të reguar që Tirana ta është shëndruar me A. Dhe me këtë ndryshim, kanë të gjithë qka në Tiranë. Nga jetë tjena, jam nga Tirana, e di që sështë dhe në. Nuk është. Po thot jam ka Tirana, o imi. Po janë pak të shi se kanë. Edhe u shartu me tjerët, po edhe kanë hikë një pjesë e mija në nëndet, kanë hikë gjithë. Po qëfar ju mungon më ti për nga jo koha juaj që e keni ndihë? S'kam mas një, s'kam po qëkoj. Po zotë i drejta punë, si kur din vetë, jo si kur dumë neve. Por sa vdikim, shok një ditë në 10, erdi kjo qani e luma, që zotë i madhë, e bovë zotë i princesh në Shqipinë, se bovë zotë e bajsë, që ka qenë shembol atje, ka qenë dhe një bljerë të kërqova bashkë me këtë të dy, ishin shembol të dy vajza. Edhe këto, kanë ardhë më kanë marë. Edhe më kanë shëtit e më kanë kënaqë. E fami, pasha besë në zotë në nga qanjes, më sëri shumë, hajde këtu, me zhë presë, lutëm. Edhe, familje shumë e mirë, me prindër shumë të mirë, me motra dhezër shumë të mirë, familje shumë e mirë. Nuk janë pasanik,
po janë pasanika shpirti. E kanë shumë pasanik shpirti. Dhe kjo është dësojmë shumë e rëndësishme se sa t'jesh pasanik financiarisht. Dhe të gjithë ato atje në Globoqi, të gjithë papureshtim, shumë njërës të mija. Gjithë ata që njuj nana Lule e din që nana Lule është aktive edhe në disa rjetës sociale, në Facebook të gjejmë, edhe ke treguar që her pasire dhe komenton, ju përgjigje shumë njerëzve, do me tha nuk e ke problem, as pak të të përdorësh. Ati një që një ati i kësi për gjithë mila, ati që një sa të razoj të mire të ri. Ke treguar që përdor vetë dhe shë vetëm atë që farë ty të intereson, di që nuk të intereson vetëm e kalon, apo? Pa ma, ashtu duhet, të ma ashtë mirën këtë telefoni, se mund kam thonë indrit shpirti ati që ka bo këtë aparat. Plasim drejtë. Po kjo që ka ndikuar pak negativisht të këtë rinësi e komenton, nana Lule? Tash është edukata e familjes. Me të nëse ndikon ajo edukata, se si është rritur? Po, se finit e mirë, ja. Të pysi shatë një pintim ti. E këtu deshat ndalëm, si është raporti me një prit në besat? O, ishë këqyshëm, janë një, mashallah. Në islam kanë hy, mashallah. Ta pysi shatë e, a i din edhe ta regulloj aparatin, edhe prish, dhe ato që s'janë për të ledzu, thot, i elimina kështu, i largoj. Po pse rinje e bënd të këte? Janë pa vlera, no? Po, ke shumë dhejtë. Marate që është me vlerë, thot. Marate që unë përfitoj. Unë i kam ndjekur intervista tuaja me shumë vëmendje dhe në njën nga intervista që keni realizuar në Shqipëri, keni thënë, kur ti uroni qoftë fëmijët, qoftë njerëzit, mos i uroni, u bëfsh edhe 100. Uroi shëndet dhe mirësi. Pse nuk duhet të urojmë njerëzit? Në aty, për Allah, pasun nga me madhen botë është shëndeti. Se unë kam patë mërë të mija të. Kanë tjenë dhe pasanik edhe, kanë vajtu edhe, kanë kalu pasaj. Pasuria nuk i ka shëruar dot. Edhe më kanë thonë që, Luli, nuk që ka gjohë pasun një, për që ka shëndeti. Pra, shëndetë është pasun. Pra ne duhet të arruin të majë mirë shëndetë në tyre. Mos të hajnë që të gjohë që nuk duhet hangër. Ha, për hobi në një, pim baf, buf, paketë, dy, buf, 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 buf. Mos bre, se bërë këtë krim dhe i vetës. Mos e bërë. A, për hobi, kur mbidhen që shokë, që pinë në i kafe, e një zicinarë për hobi, edhe kaj, përse të djegjës lekët me shkrepse, edhe shëndetin të djegjës me shkrepse. Përse? Jo, është gjuna. Jo, është gjuna. është gjuna. Nana Lule, kam një pytje. Në këtë moshë që jeni, ju ka ngellë diçka peng në jetë? Sepse këtë pytje nuk është se ua kam bërë më herë. Se kur të kisha bërë dhe shkollë në darë. Më të kisha pas. Do doje ta kisha bërë dhe shkollë? Në 90 përsa që u hapon në rrugë, unë do të kisha bërë diçka private vetë. Pra kjo është një dëshirë që do të mbetet me ju? Më të kisha bërë, që kanë bërë të shokë të mi që kanë qenë matrisa unë dhe ma kanë bërë shkollat e darta. Unë se bëjtë të. Ama unë kam ndimu, jashtë masë, dhe sot që jam 80 vjeqe, dhe i binë desë, në në lullë jajtë, se kam djallin së më nashë, dhe unë shkoj aty, në tak, e shof, që e ka dhënë mjeku, këtë dhënë, këtë do të japim, do të jafshim pra. Vazhdojnë t'jesh aktive, t'ju ndihmosh njerëzës, sa do që ke mundësi? Kom pëshëllar të gjithë parafisin, të gjithë marim, o gjithë shka. Pasaj unë kam la edhe gjenaze, 30 vite. Edhe në komunizim më ratinës, me halën time, sheftas, natëm, edhe të shkëm po. Sa thashe të flanë, pëse s'duhet thonë? Edhe 100, u bëfë 100, po. Po, ku e diti, sa dalja të për jashtë të takë putur në rëdesë? Se nëna ime lau robër gjithë zinë, bëjë punë të rëdinë, ure të të bëjë bisetë me neve që mja 6-7 betë, ne atë të bëjë bisetë, aja, pëse më veshë nështë që maj bi, këmë e bërë nështë, në vëqë. Si ka mundësi? Ka larëbët me guvadë, jo me lëvatiqe. Sigurisht, aso kohës kështë. Po që ajo, i kështë bërë punë të shpisë, gjithë, pak vëdiqë për 2 minuta vëdiqë ajo. 1 minutë që foli fjatëve, 1 minutë që fali shpirtëmër. Pra, së mund të thukë që bërë shënë qënë vjeqë. Këtë orë shëndet, shëndet, shëndet. Dhe mirësipë.
pa fund gjithë jetës. Inshallah, Zotë, shumë. Dhe e lutë Zotin për Macedoninë, për Kosovën, për Shqipërinë, dhe për gjithë Shqiptarët kërë do kënë bërë. O, Zotë, i pjo shëndetë, shëndetë, shëndetë. Dhe, o, Zotë, mirësi pa fund madhënia jote. Se e bujarje, fistike, i mëshirë, në parë, se i ba mirësë. Të lumë goja, në në lutë. Urim më bukur se kaq nuk e di. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, kënaqësi që të kishim edhe ne, jemi shumë të emocionuar. Vërtet e falenderojmë shumë Farien që e ka mundësuar këtë bisedë, këtë intervistë kaq të bukur. E me qenë se dini të zgjidhni fjalët e duhura dhe pikërisht kjo që na frymëzon e na motivon, na ka bërë që të duam kaq shumë dhe të jesh nëna e gjithë shqiptarëve. Dua për në fund një mesazh të bukur pas kësaj lutje kaq të mirë që e bët, një përkufizim të dashurisë. Vetëm respekt dhe vetëm respekt dhe vetëm respekt. Unë kam parë një jonë tim, që javranë djallin, a i se thaj gjusë fjale, pranojë caktimin e Zotit, dhe se thaj gjusë fjale, ati që javranë djallin. Po i tha kështu, mësa ba më këtë gabim që bane. Pra, mësë bjerë kur në nivej në poshtër, të ati tjetër, pa që ndrodatë. Dhe të gjithat një jonë të me përmendin, që a i ka thonë këtë fjale, ati që javranë djallin. Përndaj zëmërim, respekt është gjë e kërësore. Mirësia që banë. Ato së humbasin kur, kur, kur. Zofti se humbet kur atë që bëti. Të mirë dhe respektin që banë dhe tjerëve ti. Ne kemi arritur drejt fundit, unë jam shumë e lumtur që pata nderin të të kemë sot në studio, isha shumë e emocionuar, mezi e pritë që a momentin që të fillojmë këtë edicion, sepse e kam paralajmëruar dhe ka pasur shumë komente, shqiptarët e Maqedonisë të duam shumë vërtet, dhe jemi shumë lumtur që shpesoj të kesh rastin të vizitosh gjitha qytetet e Maqedonisë. Me lotë zemrej, jo me lotë syrë, me lotë zemrej, juroj, mirësi pa punë dhe shëndet. Dhe unë nga zemra të dëshiroj shëndet, dhe shumë e shumë mirësi, kënaqësi dhe shumë respekt për juve, për punën tuaj, dhe që jeni shëndruar në një... Dhe isha dhe Zotin më dhine vetë, boft mirësina për neve në papunësi. Faleminderit shumë. Atër mishë të mi të dashër, pas kësaj bisede kaq të bukur, kaq pozitive, kaq inspiruese, më ndesha që të ndajmë në komplet këtë edicion të emisionit Pastel, këtë histori pak kaq të bukur, plot sakrifica të një nënë shqiptare, të nanës Lule, që tashmë është shëndruar në një fenomen, gjithë ne e duam, gjithë ne mezi presim intervistat e saja, prandaj gjithë ju të cilët na keni ndjekur, shpesoj që keni marrë një dozë motivimi me mesazhe kaq të bukura, dhe ne takojmë sërish nga e hëna, ju dëshiroj një fundjavë të bukur, falënderoj Brendin Manko për veshjet e mia si gjithmonë dhe paqe, një mbrëmje të këndshme. Çdo të mirë, mirëmbrëmje.